Ne pas ta kemi djeshën bliderve, sot kemi arrit me përmbyll politika sektoriale dhe çështet që lidhen me draft kornizën e marveshës se koalicionit pritun mes LDK-s dhe vetëvendosjes. Tash, natyresh, ka qenë një punë e jashtëzakonshme ekipeve punuese dhe të përbashkëta, kemi ndryshuar standardin e ndërtimit koalicioneve dhe kulturën e bashkëpunimit nga kalume, sepse po punojmë në ndërtimin e themeleve të bashkëpunimit dhe të politikave sektoriale që parafrojnë palët apo dy partit kryesore tashmë në Republikë që vinë nga kampi opozitës, partit që do të qeverisin, besojmë shumë përde një mandati dhe është e shnetshme që definohen gjitha çështjet që lidhen me politika zhvillimore në veçanti dhe me politika këthimit, besimit dhe të shpresës në Republike që la është dëmtume seriosisht nga aja që ka kalu këto dite. Ndarja përgjithsive, struktura qeveris, janë qështje që do diskutohen takimin e radhës me të liderve, janë qështje që janë përfshi në strukturën edhe draft kornizën e marveshës, në pajtushmëri të dyanshme, dhe natyresh është njëra për pjesës punëve tona, po për LDK-n, pjesa kryesore punës e në politika sektoriale, programit qeverisës, parimet kryesore në vendosjen e dialogut dhe raporteve me Serbinë dhe fqinje tjerë, politika integruse në BE dhe në NATO dhe të qështë që janë kritike dhe interes. Pjesa e dytë e punës, besoj që është hap i cili do të mbyllet pas një lloj problemi. Gjitha çështjet që janë lidhur me strukturën qeverise, 12, me 12 ministra, me 12 portfelio, ministra vendës kryeministër dhe me darët e detyrave kushtetuese në përgjithësi janë çështje që do të vendosen tash nga liderët tonë. Ne respektojmë gjitha obligimet dhe detyrat dhe drejtat kushtetuese në këtë rast. Do të diskutohet me gjitha partitë e minoriteteve. I mandaturi për kryeministër do ta merra detyrë, besoj, dhe do të përfshihen gjitha grupet politike. LDK edhe vetëvendosja e bëjnë shumicën parlamentare. Ne besojmë që do të ketë qeverisje stabile dhe qëndrueshme dhe lista serbe çfarë statusi do të ketë në kuvend është çështje që është vendosur tashmë, ata do të jenë njëra prej partive që përfaqësojnë minoritetin në shumicë të komunitetit sërb dhe kjo do të respektohet, do të ketë minister sërb dhe qeveri dhe do të ketë minister të pakicave që vinë nga komunitetet tjera si Bosnjak, Turqë, Rama, po Ashkali, po ashtu, në mënyrë që me integru gjitha forcat politike në organën ekzekutiv. Asë një punë nuk lihet për ma vonë, nuk është qështë që na dalon tash, të një sigurt, dhe është qështë që të i kalu. Qështja e ndarës përgjithsive edhe strukturës qeverisë, si që dhash është hapi i dytë që liderët e tonë takimin e radhës do ta bëjnë, sepse ne synojmë në arritjet marrëveshjes shumë shpejt çështje ditësh. Nuk është janë paragjikuese edhe këta që po thonë ju. Ne çështjet që na kanë ofruar është ndrysh çështja që na bashkon. Do të thotë ndryshimi i gjendjes në Kosovë. Dhe tash i kemi vendosur prioritetet edhe obligimet tona. Nuk ka çështje që e parandalon apo e përshkallëzon këtë raport që ne e kemi ndërtu tash. Edhe çështja e presidentit, edhe kryeministrit, edhe kryetarit të kuvendit është çështje që do të zgjidhet në negociata drejt për drejta mes partnerve pa asnjë lloj problemi. Është përballuar gjithçka që ka më qenë deri te vendimi i apo vendosja e kësaj çështje shumë shpejt. Nuk e di pse më shumë po ne kemi bërë ta kem synimi jonë është të pas certifikimit kryet në fatë sa ma shpejt, ne kem morë obligime, ne jemi të gatë shumë shpejt sa po të finalizohet pjesa dytë e marveshjes të i realizojmë gjitha obligime tonë. Që çështje që kushtetuta e ka të regullu me jemi në fatë politike dhe kushtetuse në ndërtimin e qeverisë.